Të boshatisura në pritje të shëmbjes, qëndrojnë për një kohë të gjatë godinat e katër shkollave të mesme të Durrësit. Për katër gjimnazet publike, Naim Frashëri, Gjergj Kastrioti, Benardina Qeraxhia dhe Olsi Lasko, është marrë vendimi i prishjes së detyruar si pasojë dëmeve të pariparueshme të shkaktuara nga tërmeti i fund nëntor 2019. Gjatë këtij viti mësimor, nxënësit e këtyre shkollave e përmbyllën procesin në mjediset të tjera të institucioneve arsimore, ndërkohë që nuk ka informacion se kur do të realizohet shembja e tyre. Sipas Bashkisë së Durrësit, pengesë për vimësinë e procesit është bërë një vendim i Komisionit të Lartë Shtetëror që ka bllokuar shembjen e detyruar të këtyre objekteve. Përfaqësuesi i autoritetit vendor Adnan Toçila gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak shpjegoi se nga ky institucion janë drejtuar kërkesa zyrtare KLSH-s që t'i hap rrugë prishjes së këtyre objekteve. Kjo pjesë është ka mbetur, domethënë, pezull për momentin për arsye të bllokimit që ka bërë KLSH-ja vendimit të prishjes këtyre objekteve. Ne jemi në, domethënë, në korrespondencë me KLSH-n, janë bërë disa shkresa për zhbllokimin e këtij vendimi. Domethënë, shkresa e fundit është bërë nga drejtoria ime në bashkëpunim me drejtorinë e arsimit në datën 7/5/21 kur i kërkojmë KLSH-s të zhbllokojë këtë vendim, këtë sugjerim, domethënë që ka, dhe një shkresë është bërë pasaj pak më përpara në 18/3 në të datës 21 nga drejtoria juridike. Kjo është, themi, procedura e drejtëtanishme. Me zhbllokimin atyre, ne do i kalojmë për në Këshillin Bashkiak për prishje dhe pastaj vazhdon procedura për rindërtimin e këtyre objekteve. Nga ana tjetër, kryetari i Këshillit Bashkiak Ani Dyrmishi, në lidhje me këtë problem, tha se bllokimi nga KLSH mund të qëndrojë në fuqi vetëm 30 ditë. Duhet të parë mirë nga drejtoria juridike e bashkisë, kjo pjesa e kufizimit të vendosur nga KLSH-ja, për arsye sepse besoj dhe me sa kam informacionin për ligjin, kufizimi që mund të vejë KLSH-ja për një akt administrativ është deri në 30 ditë, dhe mbas 30 ditësh nuk qëndron më. Referuar këtyre përgjigjeve, nxënësit e katër gjimnazeve publike në Durrës, Naim Frashërit, Gjergj Kastriotit, Benardina Qeraxhis dhe Olsi Laskos, me këtë ritëm, duket se do të vazhdojnë të zhvillojnë procesin mësimor edhe vitin e ardhshëm në ambiente të tjera dhe jo në shkollat përkatëse.